Pas më shumë se 3 muaj pas lindjes 32 vjeçarja, Kelsey Thompson është takuar me foshnjën e saj. Ajo kishte sjellë në jetë fëmijën e saj të katër në kohë kur ishte në gjendje kome, me anë të një operacioni cezarian dhe ende nuk e kishte parë atë për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Gjendja e saj u progresua akoma më shumë kur u infektua me COVID-19. Gjatë kësaj kohe dhe foshnja e saj gjendet në spital. Tani Kelsey është shëruar dhe gëzon shëndet të plot. Ajo ka ndarë me media të gjithë për jetimin, duke filluar nga sëmundja dhe deri tek momenti ku mbajti për herë të parë në krah të bijën. Ne u lidhëm më një herë. Ajo më dha një buzëqeshje të madhe dhe më shikoi sikur e dinte saktësisht kush isha unë, dhe kjo më bëri të ndihesha kaq e lumtur. Ishin momente të vështira. Lindja ishte e vështirë, por fatmirësisht gjithçka tashmë i përket së kaluarës. Dua të shijoj çdo moment tani e tutje me familjen time.